Lumi Vërbica në Drenas ishte shpallur zonë me interes publik në vitin 2017 nga kuvendi komunal i kësaj komune, i cili kishte miratuar edhe një vendim për shpronësimin e disa zonave kadastrale. Shpronësimi i ngastrave do të duhej të bëhej pikërisht për të mundësuar ndërtimin e shtratit të lumit Vërbica. Por 5 vjet pas këtij vendimi shpronësimi nuk ndodhi. Kemi qitë lëndë në gjykat, se banorët po pengojnë, une nuk e dija e kanë qitë, po edhe nëse e kanë qitë, sa vite u banën, nuk besoj që gjykata nuk e kishë kryjë këtë punë. Kanë thosë se e këna shpalë zonë të interesit publik, edhe zonë e interesit publik nuk u shpalë, se unë jem ka pjesë e asamblesë dhe e kisha ditë nëse i shpalë zonë, isha ka pjesë e asaj që është zonë, e shpalë me interes publik. Tjetra, projekti ka qenë që gypat e kanalizimit edhe në pjesën ku është rregullu shtrati lumit, me qenë nën shtrat lumit. Fatkeqësisht, janë mi shtrat lumit, ose në mes shtrat lumit. Mo, kjo nuk është lum, kjo është kanali ujra të zeza. Komuna e Drenasit hedh fajin të Ministria e Mjedisit për neglizhencë dhe ndërim të mjeteve të destinuara për zgjerimin dhe ndërtimin e lumit Vërbica. Zëdhënësi komunës së Drenasit Bekim Dobraj thekson se kanë kërkuar disa herë nga Ministria e Mjedisit sqarime për mos realizimin e këtij projekti i cili bie nën përgjegjësinë e tyre. Sipas buxhetit që ka ndonë Ministria, e dim që ka qenë me kod të veçantë edhe për vitin 2022 rregullimi dhe zgjerimi i urave dhe edhe shtratit lumit Drenica dhe Vërbica, por Ministria tani që ka fillu punimit, kanë fillu një segment tjetër, po ju në segmentin ku është bërë kërkesa nga në eko. Po janë të kyqë ilegalisht në rjetin e kanalizimit, edhe nuk kanë pas mundësi me hyjnë e kolektorë dhe ujat e zeza i bëjnë derdhet ilegale në lumin Drenica dhe Vërbica, edhe ndaj të pyre dhe të shqiptohet masa dëshkimore për kyqë ilegale, edhe të mos kyqë tamam ku duhet që e vendosë kolektorë të ujat e zeza edhe duhet të vendosë në këtë pjesë ku e ka shtyri projektin komuna. Kiks Kosova ka pytur në Ministrinë e Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës për problemin e drenicazve me mos rregullimin e shtratit dhe kundërmimin e lumit Vërbica. Dhe me njëherë pas kësaj, Ministria ka angazhuar një ekip ekspertësh nga Autoriteti Rajonal i Pellgjeve Lumore për të parë gjendje në teren dhe ka hartuar një raport i cili mban datën 3 tetor 2022. Si pas raportit, thuhet se ekipi nga Ministria e Mjedisit kishte zhvilluar një takim edhe me drejtorin e gjeodezisë së komunës së Drenasit, pre nga ishte nxjerr edhe konkludimi se fajet për mos zgjerimin e rrugës bien mbi komunën e Drenasit, pasi raporti thekson se komuna nuk ka bërë ndonjë hap për zbatimin e këtij vendimi dhe se drejtori i kadastrës dhe i gjeodezisë nuk kishte në dieni lidhur edhe me kërkesën e qytetarëve të kësaj ane. Ekipi i ministris i ka rekomanduar komunës së Drenasit që të hartoj projektin për uren dhe të njëjtin të adërgoj në Ministrinë e Infrastrukturës për bashkëfinancim Ministri Komunë dhe të vazhdoj me procedurat e shpronësimit. Obligohet edhe drejtori për kadastër, gjeodezi dhe pronë që të kryen të gjitha procedurat e nevojshme administrative për fillimin e shpronësimit të këtyre pronave e gjerën e përfundimin e rregullimit të shtratit të lumit. Pronat ku do të bëhet shpronësimi janë prona private dhe kompensimi pronave do të bëhet në afatin e caktuar ligjor, pasi që të bëhet vlerësimi i tyre nga komisioni vlerësues në nivel të Ministrisë së Financave, departamenti i tatimit në pronë, duke u bazuar në të dhënat e ligjit mbi shpronësimin e pronës së paluajtshme të Republikës së Kosovës. Derisa raporti vënë pa edhe faktin se gjatë vizitës në teren në komunën e Drenasit, janë evidentuar disa ndërtime afër brigjeve të lumit për të cilat nuk ishin e dieni ekspert nëse ato janë me leje ndërtimore, fakt ky që mund të pamundësoj pastrimin, rregullimin dhe zgjerimin e shtratit të lumit. E deri sa ministria dhe komuna të gjejnë fajtorin, banorët kanë frikë se dimri do të sjellë pasoja të mëdha për ta. Unë kisha për zonën, si nuk pastrohet që këllëm. Si vjetë, na kemi pas pasoja më të mëdha me uje me tana. Veç këqyre lumin e herë që shoshtë, edhe kënej. Si së pastrohet, s'ka fështë mbili pastrimi më kryu. Më së kryu të regullimi, pastrimi më bo që shdohet. Si të pastrohet që shdohet lumi, apet nashti pështojmë.